Mr. Deputy Minister. Fai tehnologi të rrisin sigurin dhe garantojnë jetë qytetarëve. Përmes shërbimit në Albania do të bëjmë të humbur transparencë të plot dhe disiplinim të lëvizjes së qytetarëve. Do të mundsojmë më pak të dalë dhe më shumë jetë të mbrojtura. Përdorimi shërbimit në shumë i thjesht, ku më ndaj me një kur. Ekrani. Në portalin e Albania, shërbimi do të jetë i pari në shërbimet e tabeljes dhe quhet thjesht leje për dalje. Përshkruhet shërbimi me përdor, ne do kemi të mundur që të përcaktojmë ditën për të cilën e duam lejen e daljes. Unë po zgjedh 30 marsin, me vazhdo, kalojmë në hapin tjetër të shërbimit. Më mundësohet certifikata ime familjare, ku vetëm një prej pjesëtarëve të familjes mund të aplikojë për leje, e cila do të ketë orën e duhur, do të ketë edhe pozgjatje vetëm një orë. Pozgjedh veten time, është fasha orare e lejuar, që është 5 deri në 1, pozgjedh orën 8, mund të përcaktoj numrin tim të telefonit ose jo. Leja do të shkoj me e-mail në akauntin e portalit të Albania, do të vi vetëm SMS në qoftë se ju shkruani në numrin e telefonit. Duke zgjedhur dërgo, ka mundësi që të finalizoj aplikimin. Më erdhi mesazhi që leja u regjistrua me sukses, ju do të merrni një e-mail ose një SMS konfirmimi. Ndërkohë ka ardhur në celular edhe e-maili dhe SMS-ja për lehtësi, duke qenë se e kam të ndarë me ju ekranin. SMS-ja do të duket e tillë. Është e lëshuar nga përgjigjja e shtetit, ka një QR kod, ka të dhënat personale të aplikusit edhe datën edhe orën me e-mail. Pra, siç e shikoni, është, falni Linda, siç e shikoni, është një leje automatike. Në momentin që ti aplikon, menjëherë leja të shfaqet në telefonin tënd. Dhe e njëta gjë vlen dhe për telefonat që nuk janë smart, por në rastin e tyre, kozgjatja, apo jo Linda, është më e madhe. Në rastin kur skanohet QR kodi, dalin të dhënat e aplikimit, pra në qoftë se policët në patrullim duan të saktësojnë, mund të skanojnë QR kodin dhe gjithçka është e jo, po flas për ata që nuk kanë aplikacion, nuk kanë smartphone. Po, për ata që nuk kanë smartphone, do të kemi që ka e një procedurë shumë të thjeshtë edhe ajo, por si që ta kërë ministri aplikimi bëhet sot, për një miratim pas 24 orëve, do tjetë një numëri shkurtër ose short number, 55155. SMS-ja do të dërgohet një lloj si bëjmë SMS-n për leje parkimi, numri i kartës identitetit, vend bosh dhe ora, duke qenë se gjithmonë aplikimi është për leje në ditën e nesërme. Mbas miratimit edhe SMS-ja vjen automatikisht në celularin apo në çdo smartphone dhe mund të kontrollohet pastaj nga policia. Qartë, pra ata që nuk disponojnë një kompjuter, apo nuk disponoj një smartphone dhe që ka një telefon të zakonshëm të marrin masa nesër për të bërë shpenzimet e nevojshme sepse ditën e hënë nuk do mund të qarkullojnë dot në rast se procedura nuk e lejon. Që do thot nuk e lejon procedura pasi nuk kanë mundësi të marrin lejen automatike. Sidoqoftë, ne po punojmë me kompani celulare dhe po qesë se do të jetë e mundur që kjo procedurë të konsolidohet dhe të jetë gati për ditën e nesërme, atëherë patjetër që kjo do lehtësojë ditën e hënë dhe për ata që kanë një telefon të zakonshëm. Dua të sqaroj këtu se pensionistëve nuk do t'u jepet leje. Pra, pensionistët nuk mund do të aplikojnë në këtë sistem sepse përgjigja do të jetë negative. Përgjigja do të jetë negative sepse pensionistët do të qëndrojnë në shtëpi. Dhe për ata që janë pensionistë të vetmuar dhe që nuk i kanë fëmijët në të njëjtën
qendër banimi urbane apo në të njëjtën njësi administrative do të kujdesemi ne. Siç po kujdesemi pa pushim, do të kujdesemi ne me ekipet tona në territor që t'ju bëjnë pazaret, që t'ju çojnë ilaçet dhe që të bëjnë për ta atë që ata kanë nevojë. Nuk do dalin më pensionistët në rrugë dhe ata që do dalin sigurisht që do të jenë penalizuar. Sikundër, edhe një herë tjetër, është vetëm një antar familje për të dalë për pazar. Ndërsa antari i familjes që shkon në punë ka autorizimin që disponon tani dhe do të vazhdojë të përdorë të njëjtin autorizim. Sistemi është i tillë që nuk mund të kërkojnë leje për të bërë pazar më shumë se dy antar familje. Dhe mira është që antarët e familjes që shkojnë në punë kur kanë mundësi të ndalojnë për të bërë dhe pazarin, kur s'kanë mundësi del dikush tjetër. Por ama gjithkush duhet të ketë në telefon atë leje që ka marrë në mënyrë që policia ta konsideroj një qytetar që është në zbatim të ligjit.